ku konsiston kallëzimi juaj? Klodi, ti je gazetare vjetër dhe ke kohë që e ndjek. Unë dua të të kundërshtoj dhe më vjen keq që e nis me kundërshtim. Partia Demokratike këtu e 3 vite të shkuara ka bërë interpelancë për këtë çështje. E ka ngritur këtë çështje në një nivel tjetër duke e dokumentuar me prova, me fakte se çfarë ka ndodhur me aferën mafioze të plerave në Tiranë, Fier dhe në Elbasan. Sot denoncimi zoti Gjata do flasi dhe më gjatë për çështjet e brendisë dhe të procedurës që ne kemi ndjekur. Sot denoncimi erdhi mbas faktit që në mënyrë të vazhdueshme i kemi kërkuar SPAK-ut që të marri masa dhe të fillojë hetimet, i kemi kërkuar prokurorisë përpara të krimeve rënda që ta bëjë këtë dhe nuk ka ndodhur asgjë. Në lidhje me brendin, unë këtu mund të them dy element kryesor. Kjo është një çështje korruptive duke nisur që nga procedura, duke vazhduar me kontratën dhe duke përfunduar me zbatimin e kontratës. Kostot për buxhetin e shtetit, ashtu si që janë të logaritura në denoncimin që ne quam sot në SPAK, janë bi 430 milion euro vetëm për inceneratorin e Tiranës, sepse ne sot këtu denoncuam inceneratorin e Tiranës. Kjo është një histori mafioze që kanë detyruar Bashkinë e Tiranës, Durrësi do detyrojnë Kavajën, Rogozhinën, të gjithë qarkut Tiranë, edhe më gjërë për të depozituar mbetjet e tyre në një biznes i cili që kur u konceptua nga një kompani pa eksperiencë, nga një kompani e pa përshtatshme për ta bërë këtë proces, ishte i tillë. Unë duaj që të nënvizoj dy fakte. Qeveria shqiptare në 30 vite ka pasur një strategji për lendfillet rajonale, ishte investuar nga partnerët ndërkombëtar. Në këtë strategji për 12 lendfile, kishte punë, po kishte nevojë akoma dhe më shumë për ta përmirësuar dhe për ta menaxhuar më mirë këtë proces. Ndërkohë që erdhi Edi Rama, me Arben Ahmetajn, me Erjon Veliajn, e shumëzuan me zero investimin e partnerëve ndërkombëtar dhe filluan incenerimin e mbetjeve, sepse vetëm në këtë mënyrë mund t'i vidhnin buxhetit shtetit dhe mund t'i vidhnin qytetarëve shqiptar 430 milion euro për Tiranën. Përveç kësaj, e gjithë qeveria, e gjithë bashkia është kthyer në funksion të këtij inceneratori. I krijojnë punë inceneratori duke detyruar gjithë mbledhësit dhe grumbulluesit të vegjël. Kan nxjerr nga tregu të gjithë kompanitë riciklimit të mbetjeve. Kan krijuar një biznes Eko Tirana me persona të identifikuar në pastrim parash në Itali të lidhur me Ndraghetën, detyrojnë të gjithë firmat e ndërtimit në Tiranë që të krijojnë biznes, po për më tepër ajo që është absurdi më i madh dhe Bashkia e Tiranës ka rritur tarifat me 30% për të krijuar punë dhe paguar 29 euro për çdo ton beturina me atë biznes që është vetëm me para dhe me fondet e buxhetit shtetit. Ndërkohë që shteti ka kryer të gjithë pagesat e veta, 25 milion euro për Tiranën, investitori privat ka bërë vetëm 20% të investimit. Po, në qoftë se më lëta përfundoj dhe një fjali dhe do vazhdoj zoti Gjata. Ndërkohë që ne kemi dokumenta zyrtare të kontrollit lartë të shtetit, të Ministrisë Financave që provojnë këto shkelje që ne kemi thënë. Zoti Gjata. Atëherë, ta filloj nga pyetja e Klodit. Ka 3 vjet që bëhen denoncime pothuajse të përditshme në media. Ka dhe gazetar investigativ që kanë nxjerr gjithë ato fakte. Pa folur për agjenci gazetareske të cilat kanë nxjerr skandale pas skandalesh për sa i takon këtyre tre inceneratorëve. Tu problemi është pse duhet të presi SPAK, prokuria, apo kushdo tjetër, kushdo organizëm, institucion, ligj zbatues, hetimor, ndjekës i veprimeve kriminale, i korrupsionit, pse duhet të pres patjetër një denoncim formal? Ka 3 vjet, ju vetë thoni. Ka 3 vjet që një gjë e tillë po bërtet, po ulurin në përgjithë shoqërinë shqiptare, në media gjithandej. Atëherë pse duhet na pres atë denoncimin ton? Denoncimet të nderuar janë dytësore sa i takon procedurës. Prokuria duhet ka rol aktiv, duhet veproj vetë, të mos presi sa të quajmë denoncimin. Po pse kur ndodh një vrasje, kur ndodh një vepër tjetër rënd penale, ç'a do pres denoncimin, që të bëj familja denoncim apo fillon kryesisht? Pse ka 3 vjet, pse heshtet? Dhe ka një vit e gjysmë sa u bë që është krijuar SPAK-u. Sa herë keni ngritur vetë ju këtë problem? Me element të zbuluara njëri pas tjetrit, të cilat unë mund t'ja shtjelloj. Dhe në vazhdim të kësaj, pra nuk ka rëndësi, pra edhe si thush, edhe formalisht ja ku e ke denoncimin. Po çfarë duhet bëj SPAK-u? Marrin vetëm për këtë sa i takon Tiranës. A mund të shkoj deri në QKR dhe të shikoj kush dhe kur u krijua kompania e cila fitoi tenderin për inceneratorin e Tiranës? Dhe pse e njëjta kompani fiton të treja? Si ka mundësi që kjo kompani një ditë përpara regjistrohet me 100 mijë lekë të reja kapital? Dhe diskutohet për 100 milion euro. Ka marrë 23 milion deri tani pa bërë asnjë punë.
qa kuptimi ka që qeveria e jep me koncesion këtë kur punën nuk e bën privati, se koncesioni këtë logjika, do ta bëj privati dhe me kështë shlyhet më vonë. Ndërkohë që puna është çfarë është bërë 23 milion që janë dhënë nga buxheti i shtetit. Ai nuk ka bërë asgjë. Dhe më e bukra, pagesat, shlyerjet, benefitet për kompaninë fillojnë që ditën e shlyerjes së kontratës. Po jo më zotri kur të fillosh prodhimet, kur të fillosh përfitimet, atëherë të fillojnë të dyja palët në kontratë përfitimet, atëherë fillojnë pagesat. Pra shikoni se çfarë kontrata, dhe kjo është shumë e rëndësishme se sa kur e bëm në denoncimin që ka 3 vjet që bërtet nëpër mediat shqiptare. Që s'ka met kalama pa e marrë vesh se çfarë problemi kemi këtu. Dhe çfarë korrupsioni të rënd kemi këtu. Prandaj them nuk është kjo parësore. Megjithatë ja ku e ka dhe po presim që SPAK-u të zgjohet dhe të fillojë nga puna. A keni denoncuar emra konkret? Një spa tjetër janë të gjithë dhe kemi trajtuar, e kemi një sekond, e kemi trajtuar si grup i strukturuar kriminal. Që drejtohet nga kush? Atëherë, meqense se është më në krye të kësaj Edi Rama, Arben Ametaj, Lefter Koka, Arion Velia, Klodian Zoto, Mirel Mërtiri. Ndërkohë që brënda flitet njëkohësisht dhe për administratorën zonja Stella Gugallia, që është thjesht prestanome e këtyre emrave, po që është përdorur për të marrë kontratat e inceneratorëve. Pra, krijohet kompania që fiton pa përvojë, pa para, pa asnjë eksperiencë lidhje me këtë punë. Bëhen me dhjetra vendime qeverie dhe veprime administrate që duan muaj të tërë, bëhen brënda ditës, firmosen në fletë të barë, si thonë, pa lexuar asgjë. Kalohen 10 milion euro deri tani dhe pritet 100 milion euro ti kalohen kësaj kompanie, e cila ka një ka këta persona kanë kompani të tjera të regjistruara në parajsa fiskale, kanë një biografi të tmerrshme po të shohësh se çfarë ka ndodhur me punën e tyre, me biznesin e tyre. Dhe vinë në Shqipëri një ditë përpara krijon kompaninë, merr fiton tenderin kundërshtim me çdo rregull, kundërshtim me çdo procedurë. Por mbi të gjitha, ku kanë shkuar parat? Kush fshihet mbas inceneratorëve? Kush është pronari? Un kam vetëm një pyetje që besoj ju si media që punoni gjithë ditën dhe në terren mund t'i gjeni përgjigje shumë lehtë. Pse nuk i firmosi Shkëlqim Cani kontratën inceneratorit Tiranës? Pse nuk e dha okay nish ministri i financave dhe okay kësaj kontrate është dhënë sapo ka ardhur në punë Arben Ametaj? Besoj kësaj dhe shumë pyetje të tjera ihet përgjigje vetëm atë që tha zoti Gjata, kush është pronari i vërtet? Pse lëvizi gjithë shteti për të mbrojtur Edi Ramën, Arben Ametajin dhe Erjon Veliajin në rastin e Tiranës? Prandaj, e nderuar Klodi dhe ju të gjithë, a mundet edhe një pyetje t'ja jetoni si gazetar SPAK-u, kur do lëvizni? Pas gjithë kësaj sa është bërë mullar skandali i korrupsionit, më kuptoni drejt, apo e shtroj si çështje, unë nuk e diskutoj që ju ja bëni këtë pyetje. Po e shtroj si atëherë do na thot se deri ku ka shkuar, çfarë ka bërë me këto hetime. Dhe faktet që pretendohet duhet i thot, është një shoqëri e tërë që këtu është me syt mbërthyer çfarë po ndodh me këtë. Kjo e bëri edhe kryeministin të kërcej pupthi. Nga disa shlujti ka Ladi Branqari, nga halli që e kishte zënë. Përkish për këtë qështë. Falemderit. Falemderit. Po janë të gjitha në kallëzim, e keni atje, i kemi deklaruar, është që nga shpërdorimi detyrës, të korrupsionit, të shkelja procedurave tenderit, pra janë disa vepra penale. Por mbi të gjitha ajo që ne kemi trajtuar në kallëzimin tonë që duhet ta bënte normalisht SPAK-u, e kemi trajtuar si një grup i strukturuar kriminal ku të gjithë kanë futur duart në këtë aferë korruptive.